Dat po i mbulojmë. Faleminderit shumë. Ministre, prova më shefi grupi parlamentar të Lidhshëm Natik Kosovë, zoti Arben Gashi, deklaroi se nuk faktikisht një farë forme politika të qeverisë Kurti 2 bëhen nga njerëz, nga individë të paidentifikueshëm, që janë rënë në struktura ose instituteve televizive të ndosje. Kush janë këta njerëz? Kush i bën politika të qeverisë? Në fakt, nuk e pas na dëgju një deklarat të tillë, mirë po këtë kohëve të fundit ka deklarata gogjat çuditshme edhe të pasakta, ka shumë shpifje, ka shumë thashe theme pra. Dhe rridhimisht unë mendoj që zoti Gashi aktualisht është duke u dukur si një farë zëri i humbur, një zë bajat në kuvendin e Kosovës, sa që dhe jashti. Rridhimisht edhe deklaratat e tyre për deputet të lëvizjesve vendosje, të cilat u demantuan sot nga deputeti Fitim Uka, pra janë në vazhdën e këtyre deklaratave qaq bajate pas një sens, pas një kuptim. Zoti Gashi, pa dashme me mbrojt, Zoti Gashi në deputetve, ma të vjetër, në ko mosh jo, po ma të vjetër për vendit, do të për një, këtua kërëtimi ti politik, unë mendoj që... Nuk besoj si rëshat në zona vishajt. Unë mendoj që deklaratat e ti janë komplet të pasakta. Deklaratat e ti kanë, si me thonë, një tendencë për të krijuar amulli. Kanë një qëllim jo të mirë, pra dasha keq. Rrjedhimisht mendoj që deklaratat e tila nuk duhet merën seriosisht. Dhe natyrisht që neve nuk në shqetsojnë as pak. Për faktin se ne kemi dalë një zgjedhje para qytetarëve të Republikës Kosovës, si vetë vendosje, pra si parti. Rrjedhimisht kemi pas zotime para qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe momentin kur qytetarët neve na kanë besuar që të qeveri